Nuk ishte përfunduar akoma zyrtarisht numërimi i votave në qarkun e Shkodrës, ku një grup të rinj të angazhuar në fushatën e Partisë Socialiste i kanë kërkuar deputetit Tom Doshi të festojnë në shesh fitoren e PS-s. Në mënyrë spontane, të rinjt nga të gjitha anët e qarkut të Shkodrës janë tubuar në sheshin Nën Tereza dhe kanë nisur të festojnë. Qindra makina kanë parakaluar të zbukuruara me simbolet e rilindjes dhe Partisë Socialiste, duke krijuar një atmosferë festive në Shkodër. Festa ka marrë përmasa të tjera, kur në shesh kanë mbërritur drejtuesi politik i fushatës e PS-s, deputeti Tom Doshi, të cilit i është bashkuar kandidati Zef Çuni dhe deputeti Paulin Stërkaj, i cili sapo kishte mbërritur në Shkodër nga Malësia e Madhe, kur rilindja u shpall fituese. A është një kënaqësi e madhe për këtë fitore që ka sot Shkodra. Sot mund thot Shkodra që ka rilind demokracia në Shkodër. Dhe sot, bashkë me kolegët e mi, këti sheshit do t'ja dhem emrin sheshit demokracia në Shkodër, sepse këtu betume që ne do t'arzojmë këtë regjim dhe arritme, fitoria filloj prej Shkodrës. Dua t'falenderoj të gjithë trit dhe treat e Shkodrës, Malësis Mallet, Puks, Dugagjinit dhe gjithë rrethinave që na mbështeten në këtë fitore kaq të madhe. Festa e fitores së Partisë Socialiste ka kulmuar aty ku nisi në sheshin Nën Tereza për të vijuar më pas në grupe më të vogla në lokalet e qytetit, pjesa më e madhe të cilave kanë qëndruar hapur deri në orët e para të mëngjesit.